Konsumuesit e alkoolit janë kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për repartin e pranimit urgjencës në spitalin e Fierit. Nga dita në ditë paraqiten të dhëur të cilët prishin qetësi në këtë repart. Sipas mjekut të urgjencës Ermal Sina, shumica e rasteve të paraqitur janë të rinjt, nga mosha 20 deri 25 vjeç. Ajo që duket interesante është se nuk janë paraqitur vetëm meshkuj, por edhe femra të dhëura. Smundit që kanë dominuar më shumë domethënë fluksin e vizitave kanë qenë virozat e stinës. Kanë qenë shumë domethënë gjatë kësaj periudhe, sidomos periudhës janarit, sepse duke qenë se temperaturat kanë qenë shumë të ulta. Këto kanë ndikuar domethënë në shfaqjen e virozave të sinus. Ajo që ne na ka shqetësuar më tepër janë intoksikacionet nga alkooli ose pacientët e dhëur. S'mund të quajmë pacient, por personat e dhëur. Opa, kjo është e rregullt pothuajse. Mosha e vogla, po janë pothuajse të gjithë vinë domethënë. Edhe femrat mund të thuar se kanë ardhur. Por më shumë janë të rinjt, patjetër. Sina pohoi se konsumi i alkoolit është një nga faktorët kryesorë të humbjes së kujtesës, si dhe një sër efektesh të tjera negative në organizmin e njeriut.